ndjekur këto diskutime këtu. Dëgjova që flitej për Japonië, për OECD, për... Në fakt, me që jemi në një situatë të jashtëzakonshme, dëshiroj të ndaj me ju nevojën që në kuadrin e adresimit të problemeve të konstatuara, të marrim dhe shembullin e Japonisë, të Amerikës, të Izraelit, që kur ndodhin fatkeqësitë këtyre përmasave, ja u mbyllin gojën gjithë atyre që s'kan çatë tonë. Edhe ja u mbyllin me ligjë. Edhe nuk i jepet mundësia lloj-lloj protagonistëve pa lidhje që të çorodisin edhe të dëshpërojnë miletin. Dhe besoj që edhe kjo do të jetë një nga gjërat që do të adresojmë në reformën e përgjithshme ligjore për rastet e fatkeqësive të mëdha natyrore. Se nuk është e mundur që përveç halleve të mëdha nga fatkeqësia natyrore, populli të ketë dhe këtë hall të madh që me ditë me netë bombardohet nga gjithë farë delirantësh e gjithë farë sharlatanësh që shfaqen si sismologë, si shkencëtarë, si inxhinierë, si konstruktorë, si prokurorë, si gjithë. Nga ana tjetër, dëgjova Ralfin që kërkonte matrapik, edhe ishte shumë i shqetësuar që në vrapin e tij për të ardhur në ndihmë njerëzve s'kishte parë matrapik. Nuk përdoret matrapiku, Ralf, në rënojat ku ka ende jetë, që ta marrësh vesh me këtë rast. Dëgjova të zonjën tjetër këtu që fliste për buxhetin edhe se kishte lexuar fare, e fliste për makina luksi, ndërkohë që në këtë buxhet që ne miratojmë, janë hequr gjitha shpenzimet për makina, për vitrina dhe për çdo nevoj tjetër të kësaj natyre. Ska as mobilime, as fare. Të gjitha ato fonde i kalojnë fondit të rindërtimit. Po ta kishe lexuar, minimalisht këtë do e kishe kapur, se kjo është kryesorja në... Me gjitha të e mirë kuptoj që tërmeti ka bërt vetën edhe mbi ju edhe mbi fjalimet tuaja. Për të ardhur tek thelbi që na ka mbledhur këtu dhe për të mos u harxhuar kohë njerëzve me broçkulla, dëshiroj që të theksoj disa gjëra. Spari, buxheti angazhon një fond afro 20 miliard, për i cilave 13 miliard janë lekë si transfert nga të ardhurat buxhetore dhe 7 miliard janë të ardhura nga donacionet e ndryshme, por e gjithë kjo pako e parë është një alokim fillestar. Kam dëgjuar përveç këtyre klithmave për kapele, për doreza e për qizme, që natyrisht janë jehone konstatimeve të përcipta të përcjella nga ekranet dhe nga portalet dhe nga vitrinat, edhe që shteti pas ka mbetur pa lek, edhe s'pas ka kapacitet të përballoj
këtë situatë, prandaj ne po i shtrim dorën botës. Në fakt kjo është e pavërtet dhe po ju them sot dhe dëgjoni mirë këtë, ta dëgjoni mirë të gjithë që ne do ta programojmë të gjithë procesin sikur të mos marrim asnjë lek nga bota. Të gjithë. Dhe do e bëjmë. Kështu e kemi programin dhe kështu do e bëjmë. Dhe kjo që bëjmë me këtë buxhet është fillimi i këtij programi. Sikur asnjë kokorleku mos vi nga bota, ne do përballojmë të gjithën sepse është detyra jonë ta përballojmë dhe sepse ne jemi më të zgjuar, më të zot, më të aftë se sa ju dhe ata që ju kanë hapur vendin këtu. Patjetër. Natyrisht që është një mundim vetët ja u shpjegojmë juve se si do e bëjmë të punë, po nëse do të jeni pak më të vëmendshëm në leximin e dokumentit, mund të kuptoni diçka. I them këto pasi realisht duhet një kurajo që i kalon kufit e përfitërimit tim për të dalë këtu sot edhe për të folur gjithë ato broçkua. Duhet një kurajo që i kalon kufit e përfitërimit tim për të torolisur këtë popull me lumenjt dhe me përrejnë e broçkullave që i anë thënë gjithë gjithë të ditëve lartë e poshtë, në çdo kabinë dhe në çdo tend mediatike. Programi për ndërtimin do të financohet si një program buxhetor në vete, do të jetë një fond buxhetor i transferushëm dhe dinamik, gjithmonë brenda programit të përgjithshëm buxhetor. Aspekti dinamik i fondit është i rëndësishëm sepse shuma e alokuar që do të kaloj që është sot dhe do të detajohet në vijim nga buxheti i shtetit jo vetëm është e konsiderueshme për të hapur procesin, por garanton që programi i ndërtimit filloj të zbatohet në shkallë gjërë dhe nga ana tjetër krijon hapësirë të plotë qoftë për të shtuar në vijim nga buxheti, qoftë për të integruar në të donacionet e dedikuara për ndërtimin, edhe për gjatë vitit 2020, kur do të kryhen disbursimet e donatorëve. Me një vlerësim të saktë dhe të plotë nevojave për ndërhyrje, nëse do të duhet angazhimi më tejshëm i fondeve buxhetore gjatë vitit 2020, është parashikuar skenari që në çdo rishikim buxheti kjo të ndodhë. Dhe përfshirja e fondit si një program i posaçëm buxhetor i shërben qëllimit për të caktuar përgjegjësinë dhe për të vendosur njëkohësisht monitorin plot mbi institucionin apo institucionet përgjegjëse për realizimin e programit dhe për disbursimin dhe transformimin e fondeve në vepra apo akte tjera që kanë lidhje me programin. Po ashtu duke qenë një zëm vete dhe projekti dedikuar, është e mundur që të identifikohet plotësisht nga të gjithë dhe të bëhet transparencë plot për angazhimin total në favor të rindërtimit dhe duke ndarë këtë pjesë nga pjesa tjetër e buxhetit. Objektivi ynë është shumë i qartë dhe kuptohet është një arsye tjetër për të parë se sa ndryshe jemi ne nga ju dhe nga të gjithë ata që mendojnë si ju. Ne nuk do t'i prekim parametrat kryesor të buxhetit vjetor, ne nuk do t'a prekim ekonominë
në funksion të rindërtimit, po do të përdorim rindërtimin në funksion të ekonomisë. Ne nuk do të marrim nga një anë nga popullit të japim anës tjetër po popullit. Dhe pa diskutim që në vitin 2020 ne kështu do të realizojmë edhe domosdoshmërinë për të mbajtur dhe për të fuqizuar shërbimet, edhe domosdoshmërinë për të ecur hap pas hapi me programin e ndërtimit dhe domosdoshmërinë për të rritur ekonominë. Shinojeni këto dhe mi kujtoni nëse do jemi akoma këtu edhe do flasim për të punë. Nëse do jeni ju, se ne do jemi. Përsa i përket qasjes, janë 6.2 miliard, dhe 62 milion dolar, që janë rishikuar në funksion të fondit të rindërtimit vetëm nga projekte dhe ministrit linjës, ndërkohë që pra projektet e ideura për më tutje, jo nga projektet ekzistuese, ndërkohë që është garantuar gjithë vazhdimësia e projekteve dhe janë financuar projektet e reja edhe të ujitjes dhe të kullimit si pas parashikimit. Natyrisht duke i prioritizuar të gjitha këto në funksion të ndërtimit. Sepse nuk do kishte asnjë kuptim që ne të ndalojmë financimin e kullimit dhe të ujitjes për të financuar ndërtimin. Siç nuk do kishte asnjë kuptim që ne të ndalojmë shërbimet për të financuar ndërtimin. Nuk do kishte asnjë kuptim që ti thoshim njerëzve nuk do bëni kontroll mjekësor bazë se ne do rindërtojmë. Pra, t'ja u hiqnim gjysmë milioni shqiptarësh të drejtën e kontrollit bazë falas me arsye në rindërtimin. Nuk do kishte kuptim t'i thoshim gjithë atyre që bëjnë hemodializën më në fund si njerëz që do kthehen prap në kohën e torturave se ne do bëjmë rindërtimin. Nuk do kishte kuptim t'i thoshim grave shtatzan që do rrinë qik më shumë maternitet në basë operacionit se do infektoheni, se ne do bëjmë rindërtimin. Apo hajteni me gërshërë me vete që t'i operojmë se instrumentat mjekësorë nuk do t'i paguem më, sterilizimi nuk do t'i paguem më, apo analizat për gjithë nuk do t'i bëjmë më, se do bëjmë rindërtimin. Pa diskutim nuk do kishte kuptim të thoshim gjithë banorve të zonës lartë në Dibër që do ndalojmë rrugën e Arbrit se do bëjmë rindërtimin këtu. Ndërkohë që rrugën e Arbrit, pra segmentin nga ana tjetër, do ta fillojë qeveria Maqedonisë së Veriut. Një nga vendimet e marra, ose më sakt të konfirmuara në tryezën që kemi bërë në Ohër. Dhe kështu do krijojmë lidhjen midis dy segmenteve si rezultati bashkëpunimit rajonal. Do të ndërtojmë një lagje të re në Durrës, do të ndërtojmë një lagje të re në Laç, dhe do të ndërtojmë tre në Tiranë, dy lagje të rëndësishme, në i pamja e volumit, njërën të 5 maj, njërën në kombinat, dhe një tjetër të tretë më të vogël, në ishuzinën autotraktorëve. Me Laçin do të fillojmë me një herë, besojmë që brenda pak kohë, shpresoj shumë në mars, të jemi në kantier, me lagjen e Madhe Durrësit ka filluar puna për projektimin, me lagjen 5 maj, po ashtu, me kombinatin po ashtu, dhe së shpejti fillojmë edhe me ishuzina traktorëve projektimin. Ndërkohë që pa tjetër të adresojmë
edhe godinat specifike në legj apo në pika tjera që përbëjnë rrezikshmëri. Paralelisht po punojmë, do të kërkoj edhe kjo kohën e vet për gjithë projektin e riparimit, që është një projekt gjigant në vetë, është njësoj si të ndërtosh edhe një lagje tjetër nga e para, sepse ka shumë godina të dëmtuara që kërkojnë riparim. Për sa i përket pjesës pastrimit, po nga ky program do të financojmë të gjithë pastrimin, sepse janë qindra mijëra, mos miliona tonë mbetje që do duhet të evakuohen. Kemi vendosur që ta përdorim gjithë sasinë e mbetjeve të Durrësit për të mbyllur përfundimisht edhe fushën e kancerit atje në Porto Romano dhe për të transformuar në një park të madh publik, dhe po studiojmë mundësinë e përdorimit të mbetjeve në zonën e kryes në Thuman, por ndoshta edhe duke futur një sasi nga Durrësi për të mbyllur më në fund atë kancerin tjetër të mbi lëkurë të guroreve që kanë turpruar të gjithë ne. Jemi vetëm i vend në botë që mund të kthej në gurore dhe mund të sakatoj peizazhin e një vendi të shenjtë. Ai është vendi ynë më i shenjtë në histori. Kruja. Këto janë paka shumë për programin, ndërkohë që duhet ta përsërisë edhe këtu, sepse me një herë, sa po u bë njoftimi nga Komisioni Europian për alokimin e 15 milion eurove, u shpërnda informacioni i shoqëruar me një lajmë të rem që ka që ishte, kjo ishte, Europa, jo, 15 milion eurot janë 15 milion eurot në nxjera me urgjencë, jashtë kanaleve të zakonshme, për tani, për këtë fazë, janë 15 milion eurot në nxjera nga portofoli i komisionerit për fqinësin dhe zgjerimin, nuk e di si ja kanë vënë emrin përfundimisht tani, se fjala zgjerimi ju bën pak tërbet, dhe ndërkohë janë në proces qoftë shqyrtimi i kërkesës tonë për të mbledhur gjithë fondet IPA të Shqipërisë dhe për të vendosur në një zë për ndërtimin, qoftë edhe mekanizmi i ndihmës në rast fatkeqësisht i Bashkimit Evropian. Paralelisht është vënë në vijë me sa kuptoj edhe kërkesa e bërë qysh ditën e parë për një konferencë madhe donatorësh, sepse në këtë rast do të ishte mirë që vendet e Bashkimit Evropian, po jo vetëm, po këto të Bashkimit Evropian të jepnin edhe një kontribut veçmas arkës së buxhetit evropian, dhe besoj që këtë e kemi arritur duke ju referuar gjithmonë deklaratës bërë nga presidenti i re i komisionit. Ndërkohë që na duhet të fillojmë të financojmë fazën e tanishme. Na duhet të financojmë akomodimin në hotele, si pas marveshës bërë nga Ministri i Turizmit, dhe një gjë tjetër, se dëgjova shumë këtu edhe i kam dëgjuar edhe gjithë ditëve lloj-lloj budalloqesh për ministrat. Unë kam zënë shumë vend në ekran, por dhe nuk e them fare për modesti, se nuk shquhem për modesti, po të mos ishin gjithë ata që shikonin mbrapa, nuk do ishte bërë dot as 1/10 e punës që është bërë, sepse realiteti nuk është ai që tregon televizori. Realiteti nuk është ai që secili percepton nga ekranet, nga portalet dhe nga kanalet. Realiteti është ai që është atje në territor.
dhe nuk është as përgjegjësia dhe as detyrimi i askujt nga anëtarët e kabinetit volumi i paraqitjeve në televizor të secilit prej tyre. Po nëse ministra e shëndetësisë nuk do të kishte qenë non-stop, ditë-natë në krye detyrës, sigurisht që nuk do kishim pasur maksimumin në raport me motivimin, me mbështetjen, me inkurajimin e njerëzve atje. Në rast se ministra e mbrojtjes që sa po është bërë nën, nuk është e qënë non-stop në krye detyrës, pavarësisht edhe insistimit mjekve për të mos qënë atje gjatë gjithë kohës, sigurisht që do kishte munguar burimi kryesor i shëmbullit dhe i motivimit, ose nuk do kishte funksionuar shëndetësia apo nuk do kishte funksionuar emergjencat apo se funksionon kështu, por ama ka qënë një super energji e vënë dispozicion nga gjithë qeveria. Në rrasë se Ministri Brëndshëm nuk do kishte qënë kryetë të tyres, pa tjetër që nuk do kishte pasur qeveria mundësit për cilëte përbesti gjithat motivimit. Në rrasë se Ministra Infrastrukturës dhe Energjisë nuk do kishte qënë non-stop, 24 orë, dhe nuk do kishte pushuar në makinë, jo në shpinë, makinë, 2 orë sa për të vazhduar punën, sigurisht që nuk do kishim pasur mundësi të karikonim dhe të motivonim njerëzit. Dhe këshu me radhë gjithë që mos t'i marë, mos t'i numëroj, deri tek zëvendës kryeministri. Që ka qënë non-stop. Prandaj, mirë është që gjërat t'i shojmë si që janë, nuk kemi bërë në një mrekulli, nuk kemi pasur asë perfekcion dhe asë një punë që s'ka pasur të meta. Por nëse në procesin e filimin, kur se të gjoha një këtu se kush ishte, Ralfi më duke se nga Ralfi në vinë këto direktivat, që ishte parë konfuzion. Tani nëse një tërmet që mori me vete një popull tërë, nuk do shkakton të një situat me intensitet ajtë lartë emocionash edhe sigurisht edhe me një loj kaotizm në filim, atyre ne nuk do ishim një shtet bi këtë ruzull, do ishim në një shtet model në një planet tjetër. Dakord? Por ama, ka pasur abuzime mendimet, ka pasur raste se ato që kanë dalë në televizor nuk kanë qënë me aktor filmash. Por ato abuzime, dhe ja po ju shtoj unë edhe nja 30 tjera që nuk kanë dalë në televizor, dini sa janë ju në raport me gjithë ndimat që kanë ardhë dhe janë dhënë, asë 1% nuk janë. Asë 1%. Janë epizode, por në qofë se epizodet merën dhe këthehen në këngë e në valë, në për ato tendat televizive, ku ata që ishin prekur realisht ka tërmeti, duke ishin njerës normal, dhe ata që tërmeti vetëm sa i kishte tundur pak nga kariga nga poshë lartë, duke ishin sigur ishin qmëndur, atëre naturisht që mesajji është i keqë. Dhe naturisht që gjitha ta që ndjekin këtë situatë nga matan kufive të merrohen. Një dekurajim, një mërzi, një qërodi të njerëzit që në televizor kërkonin, shikonin qa po ndodhë me vëndin e tyre dhe qa po ndodhë me familjet e tyre, qa po ndodhë me lagjen e tyre, qa po ndodhë me të afrën me njërit e tyre dhe shikonin hajdut gjepash. Sigurishin hajdut të gjepave që kishin marë situatën dhe kishin marë teritorin në kontrol dhe jo 5.000 njerës, 5.000 policë, ushtarë, zjarëfiksa, mjekë, infermierë, njerës shtetit. Edhe pastaj ato klithë më, ua, spas ka doreza, ua, pa kapele. Ua, po qizmet ku i ka kymi. Histori qënsh.
Dhe për më tepër pastaj, për më tepër, që faktet janë fakte, ka pasur 900 kusur të plagosur, dhe mbi 300 njerëz kanë qenë njerëz që kanë hyrë në kategorinë atyre që ishin realisht në rrezik. Dhe ata që ishin pastaj në ngërmada, kush i nxori ata pjesën më madhe atyre? Kush e nxori? Nxorën këta që klithnin nëpër tendat e medias, apo i nxorën njerëzit e këtij shteti? U kanë mbritur misioni i parë nga jashtë, që kanë ardhur në kohë urgjente, po kanë ardhur vonë, ishte rësuar në Shqipëri kur kanë mbrit misioni i parë. Ishte 38 numri shpëtuarve. 38. Kush i nxori ata? I nxorën këta me ato telat e mikrofonave? Apo i thithën me objektivin e kameras? Apo i nxori Ralfi, duke kërkuar ma trapik? I nxori njërës të shtetit? Dhe natyrisht në operacionet e tjera duhet një super sofistikim, që ne nuk e kemi, që kot ta mohojmë, nuk e mohojmë, fare këtë, nuk e kemi. Por ky është rasti, ky është rasti edhe për ta përmirësuar më tutje gjithë strukturën tonë të forcave që janë për reagimin e mirë shumë. Na duhet që të adresojmë këto në ligjë, jo edhe këtu se kush e tha këtu. Duket se na erdhi kanë Alt Madhnia, se mora vesh kush e tha, po nga që në Alt Madhninë dëgjoj më shumë mendi gjithmonë, kam përshtypjen që ishte një klithë me Alt Madhnis që po fshihen provat. Cila prova po fshihen? Po pastrohet, po pastrohen gërmada në durrës se po fshihen provat. E keni gabim shumë. Është fotografuar gjithçka. Është fotografuar kur ka ndodhur. Më një herë është fotografuar gjatë procesit. Është fotografuar edhe mbrapa dhe aty ku janë pastruar janë marrë edhe kampionët e betonit të tullave e të gjitha merat që merren për këto raste dhe po bëjnë dosit gati. Edhe këtu pati klithma për arrestime, pse s'janë arrestuar akoma. Ndërkohë që kjo është një klithme e përgjithshme e tendave mediatike që kërkonin arrestime që ditën e parë. Natyrisht, duan arrestime se nuk ju punon temeli. Në vend që ditën e parë, ditën e dytë, ditën e tretë, ditën e katërt, ditën e pestë, ti kthenin ato sallonet e tyre në sallone energjish pozitive, të qetësonin njerëzit, të bënin verifikim të pesfisht të pseudo ekspertëve që sillin aty, të garantoheshin 100% që kush futej thoshte një fjalë të mençur dhe jo budallëqe, u futën në garë se kush gjen më shumë delirant për t'i marrë. Edhe donin arrestime, ditën e parë. Donin faturën e dëmeve ditën e dytë. Ndërkohë që vendet tjera që kanë kaluar në këto situata, duan gjysmë viti në rastin më të mirë nxjerrin faturën. Gjysmë viti. Doni dhe shtëpi, ditën e parë. Ndërkohë që fqinjët tanë atje, që janë me një histori fatkeqësisht plot me tërmete, kanë akoma në për kabina njerëzit e tërmetit 2009-ës. I kanë kabina akoma. Dhe po të shikoni, po kush t'i shofi, po të shikoni reagimet në shumë nga vëndi po në ndimojnë, reagimet, ka reagime nga komunitete që akoma presin, s'po përmend emrat, po emrat e vëndeve më të mëdhej të Europës, presin kompensime dhe presin dëmshpërblime nga historira që kanë ndodhur me vite për para dhe shkruajnë në për këto profilet e kryeministrave e të presidentve, o e qa Shqipëria do ndimoni, ne po presim këtu edhe akoma s'kemi marrë. Kurse këta i duan pavarosur akoma të vdekurit. Pavarosur akoma të vdekurit, duan arrestime, duan dëmshpërblime, duan shtëpi, i duan gjitha. Nga që i kanë marrë qyllë gjërat,
një vetë. Por e sigurt është që të gjitha ndërtimet e jo ato të shëmbura, po edhe ato që janë për riparim, janë në proces hetimi. Ditë natë, jo tani, ditë natë, që nga ora e parë, që nga ora e parë, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit ka angazhuar grupin e posaçëm të policisë kriminale për të filluar me njëherë mbledhjen e provave. Dhe tani jam po punojnë bashkë me prokurorinë për të evidentuar të gjitha shkaqjet, do janë dosjet tëra që janë marrë dhe po vazhdojnë të merren nga bashkitë përkatëse për të bërë analizë, po si do bëhet? Duhen dhe ekspertët brenda, të ekspertët e ndërtimit. Gjithë instituti ynë i ndërtimit është në teren, ditë natë. Dhe fundit që kam për të pjesë, se kam dëgjuar shumë, jo po ja, kështu është se s'kemi shtetin e vinë tjerët. Me e shikoni misionet e kërkim shpëtimit Itali. Italia ka një nga trupat më të mira në botë për kërkim shpëtimit. Me e shikoni në tërmet Itali sa misione kërkim shpëtimit ka shkuar Itali. Që italianët javin mësim botës. Shikojni, se sa misione ka pasë. Nga Japonia, nga Kanadaja, nga Izraeli, Bashkimi Evropian nuk diskutohet, nga Australia, nga Zelanda e Re, aty, sepse asnjë vend nuk ka luksin dhe kapacitetin të mbajë një trup të tillë në numër për një moment të tillë, nëse ky moment është kaq shkatrues. Asnjë. Dhe jo më larg se sa në takimin e Novi Sadit, unë e kam diskutuar këtë gjë që të krijohet një mekanizëm balkanik i të gjitha vendeve të Ballkanit për të pasur një rrjet të integruar të trupës së emergjencave civile. Që kur ndodh diku, vjen gjithë në lëvizje, po jo me vullnetarizëm thjesht, por me detyrim si në bazë të angazhimeve të marra nga çdo shtet dhe çdo parlament, siç e ka Bashkimi Evropian. Kur ndodh në një vend Bashkimin Evropian, ata vinë lëvizje të gjithë me detyrim. Janë një. Kurse këtu jo, se nuk i bëm dot vetë në këto. Po ja se s'ka shtetë këtu, se gjithë e kanë mundjen 10. Po pati mundësi, lërëj të histori që vini këtu edhe vazhdoni me mua bete rrugësh, vjedhje, ti me euro, ti me dolar, a i atje, lejni. Lërë janë një aty dhe para zve tuaj. Mbani me ndere edhe këtë kohë që keni karikën në këtu në parlament. Se ju erdi, mbajten, shtrëngroni dhe mbani me ndere, mos u bërë një sojë si ata që mos kuptohet dalimi, se dilin më keqë, se ata flishtin më mirë se ju. Ata flishtin më mirë se ju. Shumica për jush ka problem me vendosin e kalzusin të vëndet duhur. Pak të mbani me ndere këtë pjesë, silën i këtu si silën në përshpituaj edhe në përfamilje tuaj, mos hadin i këtu të na rokanis një kokën, një vodhë, jo zvodhë. Janë fjalitë të mërshme këto për një parlament. Parësisht se këtu janë bërë si buka që ha. Nuk po zgjatë më shumë me aspektet tjera të bugjetit, por po e ritheksoj që vitin 2020 ne e shohim si vit të rindërtimit dhe të vazhdimit të zhvillimit ekonomik dhe social. Dhe ne do ta bëjmë kështu dhe do të dëshmojmë me vepra që kjo është e duhura. Që në mënyrë që ata që kanë nevojë për mbështetje të marrin mbështetjen, ata që kanë nevojë për stres ta marrin stresin, se ka dhe shumë aspekte tjera që nuk i preka këtu, që kanë bëjnë me financimin e fazës tranzicionit nga hoteli në shtëpi, se nuk do rinë hotel dhe i sot bëhet shtëpia, do filluar nga janari, do fillojnë të spostohen në apartamente, që do t'i marrim ne me qera, për ta, e këshu me radhë, por ama nga nga tjetër, fokusimi të kata, të mos kthehet në një tortur për pjesën tjetër.
se solidariteti shqiptar është vërtet një gjë madhështore, po e ka afatin e shkurtër, e dini vetë ju. Se po ta kishim pasur ne solidaritetin afat gjatë, do ishim si Izraeli. Po ne kemi solidaritetin me intensitet të madh në një kohë të shkurtër. Dhe kemi dhe një karakteristikë që ne bëhemi shumë të urt dhe i lutemi Zotit kur Zoti na duhet si varg për të kaluar lumin e rrëmbyer. Kur jemi më tan pastaj i themi Zotit ta futa dhe kësaj radhe shifemi njërës tjetër. Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta. Më vjen keq, po kjo është e vërteta. Kështu që kush opozit? Cila opozit? Se jeni shumë. A do ndihmoni opozita? Kush? Cila opozita? Na ndihmoni këtu po? Na ndihmoni këtu? Ju jeni pasojat e tërmetit të opozitës po? Ra opozita, gërmadhët jeni ju. Ata nuk e di ku janë. Jo, në kuptimin e mirë të fjalës, gjithmonë, mos më merrni për këtë këto gjëra, se unë kam me shumë dashamirësi, po ju lutem shumë, të paktën, në këtë fazë, pak përmbajtje nga fjalori i përditshëm. Pastaj, do vi dita që prapë do, këtu do jemi. Tani me që jurin atë madhënia, unë po ndërpresë dhe po shkojnë në vëndin tim, shumë falim deri. Faleminderit zoti kryeminist.